Për shëndetje gjithve, unë jam Gafi. Unë jam Jusufi. Jo Jusuf, duhesh me thënë për shëndetje. Për shëndetje gjithve, unë jam Jusufi. Sot kena me lujt Among the Sleep. Among the Sleep, lojen horror, jo shumë horror, pak horror. Pjesa për nuk u konë shumë horror, u konë ma pjesë zbavit. Se u konë shumë pjesë e mirë, u konë të folë me Tedin, me Arushën e vogël. Sot kena me vazhdu pjesën e dytë lojës Among the Sleep. Ju kisha lu djema 1000 like a mi bo se episodin e kalum i keni myt me komentem, keni myt tu më thonë vazhdoje, 1000 like e keni kalu iq pa ju thonë. Falimderit shumë për këtë përkrahjet madhe. Falimderit shumë e keni lut për dhe Jusufin me lut këtë lojën, tash kena me lut bashkë të dytë. Apo Jusuf? Po. I hongsh dy vo. Vazhdojmë djemë Tedin e kena në kry, Jusufi ka veci. E hypi në kry, hiq pa thonë, une tu e bo gati kamerën, kuj vëtë më tha, që kuj kena, në qafë e kena, do me thënë, në shpinë. Po vazhdojmë në tash të knej rrugën, knej e keni po epizodin e parë, pjesën e parë, knej kena shdryp, tash po shkojmë me pëshyrë me gjithë mamin, mamin a u ka hupë, në inventori e kena vëtëm që të senën, që të qaforën, sikur qaforët që jo, po e këqyrim na. Po bimë matë në dojnë. Po duhet me... What's that doing here? A playhouse. Shka është duke ndodhe këtu? Playhouse, sikur shtëpi e lojrave kjo. Mm. Qështu diçka, tha? Po dhe? Djeman që ofse njët pak zoni lojës, më falë një, do me thënë pi këtymve, kom se ndë gjusës pi koma si jom të jetë një flufin, po du me një pak qështu, hajde ta hapim djerën. Is it locked? I might be able to open it from the inside, if you help me up. Wow, po thët kjo koka e mshel, që ofse më nimojsh ti mu me hypë une mrena, me ta hapë djerën ty. E une qyshku me të zhdryp ty tashse. E kom që të problem, unë e ty qyshku me zhdryp. Së përdi, me hyp e kena hyp, po me zhdryp, së përdi që me zhdryp të. Bërë, jo, Jusuf, ka veci. Prit, tash kjo dera mbyll, tash unë e duna di qysh Tedin, me qy që të mdohët. Roqa. Ha, po. Tedi! Hap e derën, shoku im! Shoku im i ngusht, hap e derën. Oh, look at this. Look at this place, qikoni këtë vendin. Ha. Shere dira? Se... Përra dira sani? Listen. There it is again. Do gjoj e apet o shtu, po thot. Dhe me thonë, zoni po vje për mas kësaj dirës. A, po thot, dhe me thonë, koka e lidhën e kjo me këtë dirën. Ku e të shku më rrët? Oh, Arusha ime! Të lutë dhe mës me lë vetë! Sa mund? Së po mundet me hypë, ta këshyri... Ha! Sort of dhe më thënë qelës për lutë ka. Ah, okej. Okay. Po duka me qita ty unë ndohët. Po, që? Po. Kjo po ka qelësi, ha? Po, valla. Qa qelësi? Ha, tash po duhet me mshel. Tash me silë këto. Op. Op, op. Po qelët dera ndokën. Silë mërë, silë. Bravo, bravo, bravo. Edhe pak, ua! Look! Shiko, ha! What happened? What? Pse nuk u qelë, qka ndodhi? Let's find a way to open. A që dula, ty aja qilë. Do më thonë, kena me gjithë një mënyrë për me qelë këtë. A, do më thonë, një qilë se kena. Ka? Tash përna duhet edhe një për mu qelë. E, Arusha? Po, sëse, bërë e ti shka vetë. Qa? Po, bravo, Jusuf. What did you find? Qka ki gjithë? Po shi e qiko ka e vogël? But it looks like my paws might fit. Aha. Do më thonë po shiet se o si kryte jenë. Arusha zvogën. Aha. It's a button. Aha, ko ka buton. Do më thonë me prejkja ato. That's it. Po qele ta është ndohë. Qyshe gjitha. It seems like the memory you share with her. U qelë. Unlock the door. U qelë. Do më thonë memorien tem që e kumë shpërnda me këto po qele dhera. Memories like this, it might bring us to her. Do me thënë që ose gjojna memori, do me thënë kujtime, mujna me qelë edhe shumë dera tjerë.
Ceva mai interesant ca pe tot cât e cu condiția. Pick me up whenever you're ready to go. Ok. Haide, dar moarem cuplă înalt. Haide, și bine, cuplă e. Ei, bine, haide, e hypi in tjof. Yusuf, hajde ty bjerë me ty tjof. Së mojsh. Qarë zonë për vjen? Po duhet me shku kënej tash. Të shqitish. A, pet me shqita? Mhm. Hajde po shqitim. Wuhuu! Loading! Ye! A po të pëlqen loja, Yusuf? Po. Sa po të pëlqen? Shumë. Se po të pëlqen? Se shumë janë mire arar. Ja, shumë janë arar. Tash edhe pak, kur janë isish më të qosh piktuit. Ok, shok, erdhëm këtu të është vëtëm për këqyrim ka po duhet. A që një birë? Për shonë një birë që jo, po farë birë e se. Po duhet mullë. This doesn't look too bad. Shojo? I hope the memory is close by. Do më thënë kujtime këtu, këtë në për kujtime e në këtu shok. Do më thënë në mendjen për mami. U, dishka ka? Që ashtu dishka. Kënë që atje ka dishka Jusufi ku po shë. Si lulla, si shko, oke, nuk po di. Gjethe, gjethe me drit. Oke, shok, jena këtu, tash ta këqyrim, shka o të ndot këtu. Shok? Po do këtë grafika o tepër, e mire. Da, që shita shokve? Kujna? Si vetë një. Shok dhe? Sa shok i kena? Shok dhe shoqe. Po shtu ndot di shka këtu, po vlon uji, Jusuf? Po. E qita po këtoj? Ha, e mura. O, kujtë e sorët. O, kujtë e sorët. Kjo sorë, mërë e unë e sorë. Bufo kjo. Bon, uhuhuhu. A bon që tu? Uhuhuhu. Do të me i këtu, ta shkjo në qënë atjetë të dalje. A po që ti dhe në pak, a vëllin që tu? Po që ti sim në përpije, ndo shta ujë, ku së shta tyre. Ujë kësha po bon, ula. Piloj dhëmë. Hajde. Po që ti si në përpire. Hajt bomo. Hajt bomo. A kje që kne? Po. A mos kje anit? Kne. Kne, hajt, kne. Po ngojna pak, pak ma shpejt po shkojmë për vazhdem rrugën. Ua! A pet një tunel e kjena, një mini tunel. Over there. It looks like another memory across that bridge. Ah, një memori tjetë, një kujtim tjetër e pas kemi... Wow! Ua! Shka ku ka mëre kjo? Wow. Duhë prap me shi. Duhët me shku të poshtë. O, prap kena me shi. A, jo. A, po. Po. U këna që kjoj beba të shitej. Ishtë në këna në bebe. A, kryte asaj. Bufi, apë, dy bufa i kena. Dy kryte bufave. Mos më duhet këtu një melon? A, dy. A, tash për mos me... O, njo, dy, tri, edhe 4 që si kryt bufave po duka mi gjithë një qitë këtu. 7 bufa. 7 bufa. Njo, dy, tri, 4, 5, 6, Jusuf. Një, dy, tri, 4, 5, këku se di mirë. Shka se dish mirë? Po shimet. Duhet mi gjithë tash edhe 4 kryt bufave. 4 copa kryt dë bufave tja. Ha, ky kur po lodhët beba për dzot, se une po ngoj. Mështë duhet qëtu me hi? Me gjithë një krytë bufit? Buf. Që një. Dë mërë? Ku dy? Që? Ha, ku? Ha, topo kjo. Jo be top. Ho, që unë shenë. Kur? Ku, ku? Tash. Tash? Ha, shko kjo, kërë. U qenë dohë. Në kanë ndru lëbacionin, lëbacionin në kanë ndru me sigurit. We should be careful. Duhet qëtë si, Jusuf, mos piskat shumë. Ba! Mos piskat mërë se nga një nej kush. Ha, në uqel që ka dera këtu. Me shku me gjithë bufa tje. Jusuf, a po tu tësh? Jo, te? Unë e po. Bufi! Kuj e Bufi? E, pësë ka njësa doni! Ha, luat se. Juhu! A, i për arushën. A, po i pështi, Jusuf? Ode. Priti ati. Ku ka vek tu tash kryt bufave tjetë? Që, e?
Ajó, Yusuf, masz ne. Ah! Kukó, topi! What? Spobodj meg hűpatű. Bufi, buf, kuje krüte bufit, opa, urzula fel. Csükű béva, oj béb, masz a gyolbracsikát spét. Pani minú, dő pontóra. Ni krüt bufit, ekéna. Szkojec kio? Upris. Ja, mój namek kapacuj, jo. Ja. Cserni krüko ekéna az bufit. Csüspe mortas. Csüske rámen mortas. Dot medzjet mi rúg, Pieter. Stop. Rúg, Pieter, Jusuf, rúg. Skocsk, ne? Не? Апо, браво, Юсуф. Вала легенде, Юсуф. А па Юсуф из киша мульт не име орда. Ку-ку. Браво, Юсуф. Чая. Е легенде, Юсуф. Леген. Леген е, Юсуф. Леген. Ха. Таш я ниси. Я не самара, почиташ. Че де? Я не самара, почиташ. Будова не. О. Чика вас дивят. О! Че? Дикуш поецю тут. Ла? Еще лас на нек не куш. Але дюк рит бухал, Юсуф. Dishka kame na dal, pasha kame na dal. Shtje qe t'gurin? U kena fuqime shtu t'o kje t'gurin? Na bebje na alë. Vëllam mui. A, qëtu ka dishka? A, bu. Qe, kryte bufit. E, qysh? S'kena qysh? Do t'me gjet një zgjidhje? E, qe t'gumën. Qe t'gumën di qysh do t'me prej. Nuk do bu. O, dishka, vizlën alt. Kube? Ajo, drita, Jusuf, lampa, lampa, prit, mas përdojt me... Kësëve qëkne... Mas përdojt qëtu me, prit. O, kësëve dhe qëkne. Ha, ave që? O, piuf! O, dhe shtova. Qa po në tërë? A, dhe që që? Prit, a, dhët me ngre. Da. Me ngre, tona të fuqie pas ka beva me ngre këtë gumën, a? Ha. Ho, ho. Uhuu! Unë e s'kisha mujtë të gumën me asi vetë, këj beba e asi... O, ma shpejt mërë. Moje! O, s'po bon me moje. He, he, mura. Jo, se mura. Tri copa i gjeqen, edhe një kryt bufit, Jusuf, për na vynët. Edhe një të madhë. Edhe një kryt bufit. Qysh, o? He. Po, jo hatët. He, qik nej do të me shku, se qik nej nuk kem. A nej kem, e, qëtu du të më kam. Qa, qëtu është një kryt bufit? A Qëtu ka më kone kryt i bufi? Ku? Ta shesh? Mas përdojt me që t'lopat në vojnë e sen? Po, do është me ngre. Po, me ngre, po, po. Po, do është me i, mami. Po, do të me thy, a? Me i, do është. Që kne, Jusuf? Ta shë kne, mush me gjithë në i buf. Kryt bufit. A, po një jetë zemra, Jusuf. Jo zemra jote, zemra këtina beba, së vogël, ha? Po, do të në shqit. E, qëtu duhet me i? Hajde përhin. S'kena zirit jetër. Opa, Ella! Na umë shetën dyrë. E s'ka dërtë. Ha. E shtërë, e përqofën tedin për me lëshu drita. Po thët, kuj veni më s'pon përqen hiq, besoj që një mami jatë është në regullë. Ha, që një kryje bufi tjetër? Sa e modhe? Ku mi di sa ty, që shkina me marrë? Sa e modhe? Mu në mërdu qëtu, Jusuf. Ja. A, ne. Më so kurth kjo? Ja. Jusuf, kurth mu e më kanë. E di? Mu në menoj se kurth është. Edhe unë në menoj. E mura. Wah. Ta është duhet që kënej. A, që kënej? Me sigur që kënej duhet se a ne ju më shelë djera. Ha. Hajde. Ora. Qërë? Ha. Ape? Bravo! Bravo! Beba, je ma e mirë, beba! Beba, ma e bukur, ma e mirë, ja? E ba, e bukur, ato është? Qyre? Shkopu më rështu? Po, diska është ati... Qyre ati e shkallë, tash? Qyre? Aaa, që është e përshme? Ne i duhet e nëjë. Shukne. Edhe këtu po ndronë në lëvacionet. Po, po? Interesant. Ha, që këni.
O, mă surzobră, bebre, mă surzobră, pallohat, beba. Yusuf, këtë që kjoj beba si kur ti, edhe ti për dzuho është duhet. Hajt, Yusuf, komentoj e pak lojen ti. Jo, jo, komentoj e ti ta është lojen. Shme komentoj. Komentoj edhe. Shme me thonë. Qyshja e mirë? Vete, ma të lujt. Prit, se s'pëdish me lujt, unë s'pëdish me lujt, ti kime ti. Ta është duhet me qitë këtu 4 kryt bufave. Edhe me vazhdu. Ma dhe qelet që ke. Atere qelet kjo, ha? Po. A je sigur? Po. U po sej që të djem. Hajde. Qelet, qelet. Shko u botash? Ashtë qelet. Pre duesh me prej që aty. Shka duet me prej? Duesh me prej. Së duet me hyp që tu? Ja. A, po duet me hyp për me majt. O, po. Për me majt malsien se t'kisha asion e këtu. Ha, shtu beba. Beba vogël, beba, beba vogël. A ki nëjvjesht për beb, Yusuf? Ha? Nëjvjesht, a ki për beb? Vëju, vëllë, se di asë një. A, dush me dit. Opa! Opa! Hajde! Po njët një zhë. Po në qënë beba, po në qënë për meka shkollë. Hajde! Opa! Hajde! Opa! Ta është dush mund gjithë? Ta është dush mund gjithë. Bicikl. Hajt mërë. Po ku mundet mingajt biciklës? Që kryte bufave? E, ta është takë, këta ka këto shkollë këna me shku. Ka... Mund me pot në kurës. Të e ndje, që kjo, mdogo se, që kjo beba po shë e ondër. O shtu po ondër në kujtime, o, jo mi sigur. Se nuk o të ndodhë kjo për njëme, një trale. Një trale, kjo ljoju një trale. Po du me thënë, është në për ondra kjo beba. Po da, hajde, op, përna... Qene për ondra! Qene për ondra. All right then, one more time, but that's it. Nona vetë po folë. Ha! Gjetën diçka tjetër. Qa ndodhi? Mami! O, përna qënë... Gjua të ilë derit. Gjua të ilë. Finally. We must be getting closer. Man fund po afrohemi. Një muzikë ja nisi. Kë më arshit që atë diska? A petë këna më arshit? Qetri këtërar po arshitëm. Po fluturo, asi po shosim. Ua din. Edhe qëtu po seljem. Oh! Ah, kena marrë kujtimin tjetër. We made it. Jena këthuj prapë qëtu për me shku me qita të tjetërën. I didn't believe in evil before all this. A dhe ju në kërë? I'm not so sure. Nuk oj si kurt kjo, s'po mund me vesu që u bo prapë kjo. Ta është du të me shku me qita këto tjetërën? We have to find a way to safety. Find a way out of this mess. Okej. U qëllë dira. Your mother. O, ta është edhe një tjetëra? Po. Njerë kënë dy shtopa, ta është tri, katër një në bo. She must be so worried about you. Don't be afraid. Don't be afraid. Hajde, ta qesim. You and me will work this all out. Ok, na këra me bashkëpunu, une edhe teti këra me bashkëpunu. Pare qitem? Hajde, e qitem. Well, you know the ropes by now. Ky djali është në për ëndra. Abrakadabra. Abrakadabra. Abrakadabra, op. Hajde, hajde, hajde. Sile bre, sile. S'po ka fuqime sile me njerë kjo beba. E, dy vjeti ka. Për kunën, për këtë pun që me bojnë kjo beba, o, shumë mirë. Duli uj. Qe? Ta që vjenë, opa, a këtu? Qe? Ta që apet e frekat pullën. Qe? Ta që apet po hapët kjo dera. Nëse kjo nuk po hapet, vetëm se kujtimet po asim. A bën tash na leta. Yusuf tash u krymo. She sounds clearer. Ha? She you sounds clearer now. Çiçi. A dalë. A çiçi tash. We have no time to lose. Nuk kena kohë për të humbur. Watch your step. Ale. Jo jo kape, kape. Are you ready? Aha. Ale. Okej, okay, shok, qëtu është pjesa e dytë, përfundon një suf. Hajt, hajt t'i nëre këtu. Pa, pa. Ju kisha lot krejt dhe kush e ka pëlqy pjesën e dytë. Pjesa e parë u konë një me ma e mire, se dhe mu pjesa parë më ka pëlqy ma shumë, se kena pas folë ma shumë me këtë arushën. Save u po këtu.
çekerdim. Aaa, genel olarak bir şey. Das du ich so fast du mein tut's mir. Okay, shok, marrë me su ka pëlqyë, mos harroni me bo like, share, comment, subscribe, edhe shihemi në videon e radhës shumë shpejt. Mos harroni me bo share, like, comment, edhe kaloni mirë. Puç. Puç. Ciao, ciao, Yusuf, a kina i sen perfum? Jo. Jo, njështë bivo. Kaloni mirë, ciao, ciao, kukla vogël, arusha vogël. Po, ja.